O zot më dëgjo, dy zemra i bashko. Dy lule mos i thaj, dy të dashuruar mos i ndaj. Sa e ëmbël është jeta, sa e ëmbël është rinia. Po më e ëmbël që ka dashuria. Më falë që të dua kaq shumë, më falë që në zemër të lëndoj, më falë, për është e për vonë, nuk mundem, unë ty të harroj. Së dua me gishta, së dua me themra. Të dua nga shpirti, të dua nga zemër. Thank you.